Ish-kryeministri Gruevski në listën e personave në kërkim. Fotografia e ish-kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski është publikuar në faqen e internetit të Ministrisë së Brendshme. Imazhi i zyrtarit është vendosur në kategorinë e personave të kërkuar për policinë, për të cilët është lëshuar urdhër aresti. Ky vendim erdhi 2 ditë pas kalimit të afatit në të cilin Gruevski duhet të paraqitej në burg për ekzekutimin e dënimit të dhënë ndaj tij me 2 vjet heqje lirie për akuzën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës me blerjen e një makine 600.000 euro me fondet e shtetit.